Mikela Pupa I thot Efit që kemi mbetur vetëm dhe nuk ka më meshkuj që do na afrohen. Çfarë kanë vajzat, mos u bën pishman se nuk mbajtën dot ato që patën, apo hedhin sinjale për ndonjë djalë të ri. Të dyja vajzat shihen së bashku duke drekuar në një restorant, madje ato kapin dorën në njëra tjetrës duke treguar se janë vetëm dhe presin dikë që të kenë mbështetje dhe të prek duart e tyre. Ndërkohë duke thënë me ironi apo me kunj, ato shprehen se nuk ka më meshkujt, të cilët mund të jenë në jetët e tyre. Kjo vjen si pasojë ndarjes së Mikelës nga Erioni dhe Efi, e cila doli vetëm nga programi.